Të nderuar shikues, përshëndetje, këto janë lajmet e orës 10. Nesër, qytetarët e Kosovës do të drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në nivel lokal. Sot është heshtje zgjedhore në Kosovë. Partitë politike kanë përmbyllur mbrëm fushatën zgjedhore, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë sot shpërndarjen e materialit kryesor zgjedhor, përfshirë dhe flet votimet për zgjedhjet lokale 2021. Që çdo gjë të shkojë në mënyrën e duhur, institucionet kryesore të sigurisë e drejtësisë në vend kanë thënë se i kanë kryer të gjitha përgatitjet. Mbi 3000 policë, 80 prokurorë, 35 qytetarë do të jenë të angazhuar në procesin zgjedhor të së dielës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka marrë pjesë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për të raportuar për zhvillimet në Kosovë në 6 muajt e fundit. Ajo tha se Serbia duhet ta kuptojë si realiteti i Kosovës së pavarur kur nuk do të ndryshojë, derisa për unë mikun tha se mandati i këtij misioni është në kontradikt me interpretimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Në këtë seancë edhe përfaqësuesi i unë mikut edhe ai i Serbisë ishin në një vijë. E zëvëndës ndimës sekretarit Amerikan të shtetit për Evropën dhe Euroazin, Gabriel Escobar, ka thënë se kur bëhet fjalë për Kosovën dhe Serbinë, qasja e shteteve të bashkuara është të vazhdoj të mbështes dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, si një mënyrë për të gjetur zgjidhje. Escobar shfaqi shpresën se do të mund të jem partner të dyja vendeve dhe mbështesin zgjidhjen që ata të gjejnë së bashku. Ai këto komente i bëri gjatë një adresimi përmes videos në forumin To Be Secure i mbajtur në Maltëzi. Themelimi i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe shumë shpejt do të jetë temë diskutimi në tavolinën e dialogut në mes Kosovës dhe Serbisë, vlerëson ish këshilltari i Ministrës për Dialog Gazmi Raci. Përderisa politologu Arbnor Sadiku tha se është e rëndësishme që Kosova të pranoj një asociacion me simbolikat e veta dhe në përputhshmëri me vendimin e gjykatës kushtetuese. Asociacioni do të vije në tavolin të diskutimeve. Besoj që kjo do të jetë tema e radhës, pasit ne t'i kalujmë zgjedhjet lokale, po natyrisht duhet me po dhe Serbia apo hynë zgjedhje nacionale vitin nashëm. Në qo se hynë dhe ata në zgjedhje, atëre do të shtyhet prapë deri pas zgjedhjeve nacionale të Serbisë. Për mua ishte çuditshme reagimi i Lidhjes Demokratike, për shkak se Lidha Demokratike e Kosovës ka qenë pushtet, edhe ish kryeministri Mustafa ka qenë personi përgjithësisht në emër të Kosovës që kanë nënshkruar asociacionin komunal me shumicë serbe. Andaj nuk shoh ndonjë rrezik ose ndonjë problem përderisa ne kemi një vendim gjykatës kushtetuese të Kosovës. Edhe çfarëdo lloj asociacioni që do të themelohet në të ardhmen ose që do të mund të themelohet në kuadrë të dialogut, do duhej të ishte konform ati vendimi. Asë gjë më shumë, ose asë gjë më pak, se ajo që ka dhe gjykata kushtetuese. Ky asociacion i tillë çfarë është miratuar në 2013 dhe është miratuar me marrëveshjen e parimeve në 2015, duhet të rishikuar dhe ndryshuar, sepse një farë forme i bën konkurencë vetë shtetit Kosovës dhe si i tillë duhet ndryshohet, sepse nëse asociacioni nuk ndryshon, duhet ndryshuar pastaj kushtetuta e Kosovës. Në gjykatën speciale në Hagë, nga hëna, prokuroria do të filloj paraqitjen e provave në gjykimin ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt dhe do të vazhdoj deri më 29 tetor. Në fillimin e gjykimit të Gucatit dhe Haradinaj, që akuzohen për pengim të zyrës e prokurorit të specializuar dhe friksim e hakmarje ndaj dëshmitarve, prokurori i specializuar Jack Smith ka thënë se një e vërtet që e shpjegon pse është i nevojshëm zhvillimi i këtij gjyqi është fakti se ekziston një grup i vogël, por i fuqishëm njerëzish në Kosovë, që nuk e duan që kjo gjykatë të ekzistojë dhe që do të bëjnë çdo gjë për ta dëmtuar atë në një përpjekje të kotë për të shpëtuar një përshkrim të rem se asnjë ushtar i UÇK-s nuk kreu krime gjatë luftës, ka thënë Smith. Ai deklaroi se Gucati e Haradinaj i përkasin këtij grupi dhe denigrojnë çdo që bashkëpunon me dhomat e specializuara të Kosovës dhe zyren e prokurorit special. Vazhdojmë tutje falëndimës nga jashtë. Institucionet e sigurisë në Kosovë konsiderohet se kanë kapacitetet të mjaftueshme për të ndjekur rastet terroriste, thonë njësit e kësaj fushe.
Si pas tyre, hetimi i akteve terroriste është natyrë komplekse për Kosovën pasi mungon përvoja. Ka vështirësi mjaftueshme, si në aspektin e resurseve njerëzore, si në aspektin e përgatitjes së këtyre resurseve, si në aspektin e logjistikës, por edhe bashkëpunimi ndërinstitucional në fushën e inteligjencës dhe bashkëpunimi i agjencionit kombëtar të inteligjencës me shërbimet inteligjente të shteteve mike është në nivel të kënaqshëm dhe fal tyre dhe këtij bashkëpunimi edhe kësaj pune të subjekteve që kanë mandat luftimin dhe përndalimin e këtyre dukurive negative kriminale turiste, Kosova ende është një vend i sigurt me një siguri të qëndrueshme. Natyra e aktiviteteve terroriste është natyrë pak më kompleksive në Kosovë, nuk ka pas më herët akte terroriste. Mendoj se ka shumë nevojë, madje neve kemi pas ideu dhe kemi propozu qeverisë së kaluara që të themelohet një biro kosovare hetimeve, një institucion i cili do të udhëheqë drejt për drejt nga kryeministri i shtetit dhe nikosisht do të ketë pavarësinë saj apo pavarësinë profesionale. Janë bërë më shumë se 3 javë prej kur ka nisur viti i ri shkollor dhe nxënësit ende nuk janë pajisur me të gjitha tekstet shkollore nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Më shumë se 30% e nxënësve kanë mungesë të teksteve shkollore. Një ditë më parë, zëvendës Ministri i Arsimit, Dugagjin Pupovci, i akuzoi DKA-t se nuk i kanë bërë kërkesën e saktë të teksteve në raport me numrin e nxënësve. Po të ishin shpëndar në bazë të katalogjeve të cilat janë kërkuar nga niveli lokal, atëherë nuk besoj që do e kishim këtë problem. Mirë po ne në bazë të informatave që kemi nga DKA-t, nga drejtoritë komunale të arsimit, librat shkollorë nuk janë shpëndar në bazë të kërkesave të drejtorive, marë parasysh që librat e parë janë prodhuar me 10 shtatorë. Do të në ka qenë edhe ko jo e përshtatshme dhe ko jo e mjaftueshme ndoshta për shpërndarjen e 100% të teksteve shkollore, mirë po te problemi neve si asociacion gjithmonë synojmë që problemet të tilla të zgjidhen duke bashkë biseduar, duke pas një bashkëpunim korrekt dhe sinqert, dhe nuk jemi pro që këto probleme të zgjidhen përmes mediave e në veçanti përmes rrjeteve sociale. E vërtetë është se në shumë shkolla ka pas mungesë të teksteve. Ajo që zbashku e kundërshton është ideja moshtit që tekstet e vitit kaluar shkollor të përdoren në këtë vit. Kjo është e pamundur. Moshti duhet di se fëmijët punojnë me ato tekste, edhe ata edhe i nënvizojnë mësimet, pastaj ndonjë fletë shkëputet, që thënë vërtetën edhe cilësia nuk është më e mira e teksteve të botuara, e kam në kuptimin fizik të tyre, dhe ato tekste për vitin e ardhshëm do të jenë tepër të papërdorshme.